Më pak se 20 km nga kryeqyteti, në rrugën që të çon drejt Veriut, shtrihen disa fshatra që janë bërë të famshëm për policinë, Nikla Ramera si Larushku e Halili, të cilët janë nën juridiksionin e Bashkisë së Krujës, janë destinacione të shpeshta të policisë dhe RNA-s pas çdo ngjarjeje kriminale, pavarësisht se ku ndodh. Veçanërisht gjatë dekadës së fundit, këtyre anëve ose ka qenë origjina e autorëve të vrasjeve, grabitjeve dhe rrëmbimeve, ose kriminalët kanë gjetur strehim pikërisht në këto fshatra. Ky historik krimesh të panumërta kanë bërë që operacionet e uniformave blu në këtë zonë, nga ku ka indicie se kanë priardhjen dhe banojnë 10 element të botës së krimit të dyshuar për një seri ngjarjesh kriminale, kanë qenë të zakonshme. Enver Stafuka u rrëmbye një të diel mbrëma të vitit 2015 në Fushkruj nga 4 persona të armatosur e të veshur me uniforma policie, që prej asaj dite asgjë nuk dihet për këtë shtetas, i cili më herët zyrtarisht ishte akuzuar si i përfshirë në një vrasje, por i dyshuar dhe i skeduar nga policia për një seri ngjarjesh të tjera në fushën e krimeve ndaj jetës. Më herët Stafuka ishte përfolur edhe për përfshirjen e tij në vrasjen e ish-kryekomisarit të policisë të Tiranës, Dritan Lamaj. Ai, së bashku me Gentian Bejtjan, gjithashtu nga Fushkruja, rezultuan personat që siguruan automjetin e vjedhur që u përdor nga autorët në atentatin mafios të regjistruar më 24 shkurt të vitit 2013 pranë shkollës Vasil Shanto në Tiranë, ku viktima kishte edhe shtëpinë. Ishte data 24 dhjetore vitit 2013. Në Tiranë, teksa një nga qendra tregtare më të mëdha në vend sapo kishte festuar 2 vite nga inaugurimi, një argjendari brenda saj bie prej grabitjes. 4 persona të maskuar me veshjen e babagjyshit hynë në qendrën tregtare dhe nën kërcënimin e armëve, grabitën nga një argjendari rreth 6.3 kg flori. Ngjarja u filmua nga një kamerë amatore ku shihen 3 babagjysh, teksa grabisnin brenda, ndërsa njëri ruante jashtë. I njëjti grup, po me të njëjtin maskim, dyshohet se janë autorë të disa grabiteve të tjera brenda dhe jashtë Shqipërisë. Nikla ishte stacioni i parë i policisë që u vu në kërkim të autorëve, që shpejt morën nofkën banda e babagjyshve. Policia shënjestroi një grabites profesionist, Ilir Kupa, me origjinë nga Kruja. Ai strehoi pikërisht në fshatrat e Fushkrujës, jo larg nga Tirana. Tashmë në Burg, ai është dënuar me 25 vite heqje lirie, është izoluar në regjimin 41 bis, ndonë se asnjëherë nuk e ka pranuar përfshirje në grabitjet me armë. Në 26 qershor 2014 në Tiranë, do të shënohe një nga vrasjet më misterioze të 3 dekadave të fundit. Në një nga zonat më të populluar dhe më të sigurta, konkretisht në Ish Blok, do të ekzekutohej biznesmeni dhe bankieri Artan Santo. Vrasja e tipit mafios do të regjistrohej gjatë paradites teksa ministri i brendshëm i asaj kohe, Sajmir Tahiri, po festonte suksesin e arritur nga operacioni i bujshëm në Lazarat. Dy persona të maskuar me kokore të zeza dhe me një motor do të ndiqnin Santo nga banesa e tij deri në bankën që ky i fundit zotronte. Autorët që dyshohet se kanë qenë vrasës me pagesë, sapo sigurohen se eliminuan fizikisht biznesmenin, largohen me njëherë nga vendngjarja me motor. Gjurmimi i tyre do të vijonte nga policia deri në mbikalimin e Rinasit, aty ku dy ekzekutorë do të merrnin drejtim për nga fshatrat e Fushkrujës. Pikërisht në këtë zonë, hetuesit ngritën dyshimet se ishte thurur edhe plani për vrasjen e Artan Santos, dyshime këto që nuk u provuan asnjëherë. Nikla dhe fqinjet e saj u bën arenat e operacioneve policore, por ende dhe sot, mbi këtë atentat nuk ka as edhe një të dyshuar. Hetimet janë rihapur së fundmi nga SPAK. 9 shkurt 2017, në mbikalimin e Rinasit, dy makina të blinduara me një shumë të madhe parash cash prej 2.7 milion euro të një banke të nivelit të dytë u grabitën nga 4 persona. Nën kërcënimin e armës, autorëve ju deshën jo më shumë se 2 minuta e 24 sekonda për të marrë sasinë konsiderueshme të eurove nga autoblindet. Grabitësit i zhdukën gjurmët pikërisht në fshatrat e Fushkrujës dhe Nikla sërish ju nënshtrua kontrolleve policore. Do të duheshin të realizoheshin të tjera grabitje derisa të bihej në gjurmët e bandës që u dhehiqej nga Admir Murataj, ndërsa në pranga në rolin e bashkëpunëtorit do të binin Ernest dhe Dash Kupa. Këta të fundit kushërin me njëri tjetrin, lindur dhe banues në Kruj. Në orën 4 të mëngjesit të një ditë shtatori, 200 forca speciale me 12 blinda mësyn sërish në Nikël. Disa prej personave më të njohur të botës së krimit,
si Durim Bami, Walter Bami, disa antarë të familjes Haka, si dhe disa elementë të tjerë të skeduar nga uniformat blu, u shoqëruan, por asnjë akuzë nuk u arri të provohej ndaj tyre. Për shkak të një territori të vështirë dhe të monitoruar jo vetëm me kamera, por edhe me bashkëpunëtor nga ana e personave të kërkuar, policisë u desh të ndërpriste energjinë elektrike për të hyrë në fshat e për t'i zënë në befasi të dyshuarit, një operacion që nuk ishte realizuar asnjëherë në një zonë të Shqipërisë. Gjurmët që zhdukeshin në Nikël dhe fshatrave pranë saj kishin çuar policinë në dyshimet se një shkollë vrasësish me pagesë po konsolidohej, duke e bërë gjurmimin dhe hetimin e ekzekutimeve edhe më të vështirë, pasi porositësit e vrasjeve nuk dilnin asnjëherë vetë në skenë. Në një shkurt të vitit 2021, në Fier u ekzekutua Shkëlzen Kastrati. Sipas një skenari të përdorur rëndom në të tilla ekzekutime, makina u gjetë djegur pak pas vrasjes, bashkë me armët e krimit, por edhe pse krimi kishte ndodhur në Fier, Renea zbarkoi më njëherë në Nikël në kërkim të autorëve. Nuk vonoi dhe në Nikël u arrestua Albert Zaja, ndërsa në kërkim është edhe Almir Tufa, një tjetër shtetas po nga Fushkruja. Ndonë se zbardhja e kësaj vrasje nga hetuesit erdi pas më shumë se një muaj, grupi hetimor u përqëndrua në Fushkruj për gjetjen e vrasësve, sërish një krimi kryer me pagesë. 25 shkurt 2021, në një prej zonave më të survejuara të Tiranës dhe ku siguria pretendohet të jetë në nivellet më të larta pranë piramidës, ekzekutohet Behar Sofia. Viktima, një emër i njohur për drejtësinë, u vra nga një person që e ndiqte nga pas dhe pas vrasjes, ai u largua me biçikletë. Gjurmët çuan sërish në Nikël dhe Arramenas. Si atentator, u identifikua 23-vjeçari Ernejt Shyti, i paskeduar më herët nga policia. Ai ishte një kriminal jo profesionist, i paguar për këtë vrasje, ndërsa punëdhënësi i tij dhe organizatori i ekzekutimit ishte Skënder Vathi dhe dy bashkëpunëtorët e tij, Giuliano Vishën e Leonard Xhixhën, të tre këta nga fshati Arramena si Fushkrujës. Por edhe këta nuk ishin porositësit e vrasjes, ata kishin qenë një prej hallkave të vrasjeve me pagesë, që me sa duket, po merrte trajtën e një biznesi të organizuar. Por teksa prokuroria dhe policia zbardhën ngjarjen dhe dokumentuan atë, ende nuk ka gjurmë të porositësit të kësaj vrasjeje. Megjithatë, edhe për këtë të fundit, hetuesit kanë dyshime se urdhri për vrasjen e Behar Sofis të ketë kaluar sërish nga Fushkruja. Nikla në skedaret e policisë përshkruhet si vendi ku mund të sigurohen me lehtësi lëndë eksplozive, armë të kalibrave të ndryshëm, por edhe vrasës me pagesë. Ajo ka qenë në mënyrë të vazhdueshme edhe në nësyrin vëzhgues për kultivimin e lëndëve narkotike, duke bërë që patrullimi i forceve policore dhe atyre speciale të jetë një shëtitje e zakonshme këtyre anëve. Kjo ishte një kronologji e disa prej ngjarjeve më të rënda kriminale, vrasje dhe grabitje, gjurmët e autorëve të cilëve kanë përfunduar në Nikël apo janë zhdukur në zonat përreth saj. Por çfarë ka ngjarë? Pse një zonë rurale kaq pranë kryeqytetit të shndruar në një vatër kaq të rëndësishme të krimit në Shqipëri, një zonë tërësisht problematike dhe mbi të gjitha një fjetore, nëse do të shprehemi kështu, për shumë autor krimesh që ndodhin në qytetet e tjera. Tonin Voca është një polic i vjetër, një nga më të vjetrit që është ende në detyrë. Një aset i policisë kriminale do ta konsideroja pa frikë. Ai aktualisht është drejtori i departamentit të krimit kundër personit në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Ndër të rradhat të dalje publike, ai është sot në studion ton për të folur për Niklën, për problemet, historitë kriminale, por jo vetëm, edhe për krimin që ka tronditur kohët e fundit Shqipërinë. Zoti Vocaj, një pyetje të shpejtë dhe të shkurtër, sa vjet në policinë e shtetit? Faleminderit për ftesën, radhë parë. Të flasësh për kriminalitetin në vend nuk është një sipërmarrje e lehtë, por me qenë se unë jam drejtori i departamentit policisë kriminale në policinë e shtetit, do t'i trajtojmë së bashku këtë tema. Unë është vërtet që jam ndër punës të policisë më të vjetër. Kam 39 vjetë që shërbej në policinë e shtetit pa ndërprerje. Kam filluar akademin e policisë në vitin 1982 dhe që nga jo ditë nuk jam shkputur uniformës së policisë. Shpresojmë të vazhdosh të jesh në detyrë për të kontribuar
në këtë fushë ku padyshim ka shumë nevojë. Të flasim për Niklën. Përse kjo zonë rurale Befas është ndruar në epiqendër të krimit, ku siç pam edhe nga materialet të përgatitur nga gazetarion Merin Maçi, shumë autor krimesh të ndodhur në qytete të ndryshme të vendit përfundojnë apo gjejnë streh në këtë zonë. Çfarë ka ndodhur? Ka një shpjegim? Njësia administrative Nikël përbëhet nga disa fshatra që janë pjesë e bashkisë Krujës. Është vërtet ajo që ju tha që është një zonë që është afër kryeqytetit, afër qytetit Fushë-Krujës. Në këtë zonë jetojnë rreth 11.000 banorë, të cilët pjesa dërmuese e tyre janë qytetarë të ndershëm të këtij vendi, të cilët punojnë dhe jetojnë me mundin dhe dijersin e tyre, me punën e tyre. Në këtë zonë, siç ju mund ta dini, ka shumë supermarket biznesi të zhvilluara, qoftë në fushën e mobilerive, qoftë në fushën bujqësore dhe të tjera. Është vërtet që zona Nikla, por në tërsi mund të themi Kruja, ashtu si dhe zona të tjera në vend, tradicionalisht kanë pasur një tendencë më të lartë të krime kundër personit në mënyrë të veçantë. Kjo nuk flitet vetëm për vitet e fundit, por flitet për një historik të zhvillimit të kësaj zonës. Vegjysia në këtë zonë ka qenë më e zhvilluar, dhe vetëm funksionimi i institucionit shtetërore, funksionimi i shtetit ligjor në gjithë parametrat, ku një komponent shumë i rëndësishëm është pa diskutim edhe policia shtetit, ka ndikuar në uljen e vetgjysisë dhe në funksionimin e ligjit. A ka ndikuar në mënyrë të plotë dhe të gjithanshme? Mendoj që kjo është një luftë e vazhdueshme, e cila do të bëjë të mundur që në çdo individ, në çdo subjekt, me fjalë, funksionimi i ligjit dhe zbatimi i detyrimeve ligjore si një detyrë shumë e rëndësishme qytetare të mbizotrojë dhe në këtë zonë. Në Nikël operacionet policore kanë qenë më të shpeshta se askund tjetër në një territor të Shqipërisë pas rënjes së kështjellës Lazaratit. Shumë grabitje, autorët i zhduknin gjurmët pikërisht në këtë zonë. Pse? Pse ndodhë këtë përqëndrimi njerëzve të krimit në këtë zonë? Policia shtetit ka informacione dhe evidenca të plota lidhur me gjithë subjektet që merren me veprimtari kriminale në këtë zonë. Gjithashtu, në vazhdimësi, policia ka patur hetime kundër këtyre subjekteve apo në rastet kur janë evidentuar prezenca e grupeve kriminale ose e strukturave kriminale në këtë vend. Nuk duhet të ndalem me vite, por në mënyrë të vazhdueshme, individ të përfshirë në veprimtari kriminale nga kjo zonë janë arrestuar dhe janë vënë përpara drejtësisë, kanë marrë dënimet sipas përcaktimeve që gjykata shqiptare kanë marrë. Shpeshherë këto subjekte kanë qenë këta individ kanë qenë edhe subjekte të përvojës për krime të rënda apo të spakut, tashmë që është përvoja më e rëndësishme në luftë kundër kriminalitetit, krimit organizuar dhe krimit të rënd në vend. Gjithashtu, unë nuk bashkohem me mendimin tuaj që zona e Niklës është një fjetore ku qëndrojnë individ kriminal, pasi në zonën e Niklës kontrolli policor dhe funksionimi i institucioneve të zbatimit të ligjit është i plotë si në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, pavarësisht nga ngarkesa me kriminalitet që kjo zonë mund ta ketë patur për periudha të caktuara më të shtuara se sa zona të tjera të vendit. Subjekte kriminale të njohura në Shqipëri janë arrestuar, janë vënë për para drejtësisë dhe janë dënuar nga gjykata shqiptare. Kjo është një luftë permanente që policia dhe organet e prokuroria do ta bëjnë dakord me këtë, por kundër këtyre individëve. Shqetësimi jo në fakt në këtë rast ishte gjetja e një arsyeje ndoshta sociale, ekonomike apo tjetër se pse në kohë të ndryshme njerëz të cilët kryenin akte të rënda kriminale kujtojmë grabitjet seriale në të parave të bankave ndërkohë që transportoheshin drejt aeroportit apo disa ekzekutime të nivelit lartë,
qoftë brenda botës krimit, qoftë në botën e biznesit, ku autorët i zhduknin gjurmët pikërisht në këtë zonë. Dhe jo në kryeqytet, ku mundësia për të fshehur policisë është shumë e madhe. Detyra e policisë shtetit është në fakt të parandaloj apo të hetoj dhe të gjurmojnë autorët e krimeve, por a ka një përpjekje për të apo një arsye tjetër se përse në këtë zonë njerëzit e krimit gjenin më shumë lehtësi për të fshehur? Po të analizojmë vjedhjet e armatosura, vjedhjet me armë që kanë ndodhur në afërsit e aeroportit Rinasit, ose në aeroportin e Rinasit, tani ne kemi një analizë të plot të individve të përfshirë në këto vjedhje dhe pjesa dërmuese e tyre janë vënë para drejtësisë duke përjashtuar dy individ të cilët akoma ndiqen me masa kërkimit nga policia. Vetë fakti që aeroporti Rinasit gjendet në territorin e kësaj njësie administrative, ka bërë që këta individ që kanë planifikuar dhe organizuar vjedhje të për masave, pa tjetër që kanë kërkuar mbështetje edhe nga individ të botës krimit që janë kryesisht në zonën e Niklës. Për shembull, po të analizojmë vjedhjen e fundit që ka ndodhur në pistën e aeroportit të Rinasit, një nga automjetet e përdorur nga autorët është djegur në territorin e kësaj njësie administrative. Këto çështje janë analizuar dhe nuk është gjetur një përfshirje e qëndrueshme e rëndësishme e individëve nga kjo zonë, pra në këto vjedhje. Kanë qenë individë të tjerë që janë përfshirë në këto vjedhje, pavarësisht nga ndihma që kanë pasur ose mund të kenë pasur nga individë të tjerë. Me apo pa emra, keni ju individ të piketuar për të thënë që janë këta që shënuan atë fillesën e kriminalizimit të zonës dhe më pas bashkëpunëtorët e tyre strehoheshin duke gjetur mbështetjet e tyre në zona ku ne kishin më shumë siguri. Ne, unë e thash edhe më përpara, ne kemi evidencat plota lidhur me gjithë personat me precedent kriminal që veprojnë në këtë zonë. Bëjmë përpjekje maksimale për mbajtjen në kontroll dhe penalizimin ligjor të tyre. A ka aktualisht në Nikël dyshime që ka ende autor krimesh? Sepse ne ishim para njave në Nikël dhe gjetëm sërish një patrull policie që lëviste në përfshat, gjë që nuk ndodh normalisht në përfshat. Pa diskutim që ne kemi informacione, kemi edhe element provash për individ nga kjo zonë të përfshirë në veprimtari të rëndë kriminale. Dhe bashkë me prokurorit e rrethëve gjyqësore edhe në mënyrë të veçantë me SPAK-un jemi duke hetuar për çështje konkrete që lidhen me krimet të ndodhura më parë. Po kështu, në këtë zonë, veçanarisht 10 vitet e fundit, ka patur një tendencë më të shtuar për kultivimin e bimëve narkotike. Dhe kjo ka qenë në fokusin e veprimtarisë së policisë që kjo zonë të përjashtuhet nga harta e kultivimit bimëve narkotike. Ne mund të marim vetëm më rastin e këti viti që operacionin më të rëndësishëm kundër kultivimit bimëve narkotike, ne kemi zhvilluar pikrisht në këtë zonë, pra gjatë të vitit, ku janë përfshirë forcat speciale, komisariati i policisë Kruaj, drejtoria policisë vendore Durrës, për të azgjësuar çdo lloj tendence të kultivimit bimëve narkotike, pasi për hir të vërtetës, ne nështë do të themi dhe më mbrapa këtë çështje, për hir të vërtetës Kruaja është sot një ndër zonat ku tendenca e kultivimit është më e lartë se sa në pjesë të tjera të Republikës së Kipris. Folëm për ngjarje të vjetra kriminale. Plot 7 vjet më parë, në qershor, është ekzekutuar bankieri Artan Sando në Tiranë, një nga ngjarjet më misterioze deri tani, pasi është një ngjarje që s'ka patur zyrtarisht të paktën asnjë të dyshuar apo të ndaluar. Para pak ditësh, Prokuroria Speciale SPAK ka njoftuar i hapjen e hetimeve, pasi si pasaj ka indicje të reja nga policia. Mund të ndajmë në këtë momente ndonjë informacion se për çfarë bëhet fjalë? Vrasja e bankierit Artan Sando, ashtu siç thot ju, është një ndër ngjarjet më të rënda kriminale të ndodhura në vend në 30 vitet e fundit. Për këtë çështje është investuar që në momentin e ndodhjes së kësaj ngjarje një punë jashtëzakonshme nga strukturat hetimore ku përfshihet policia dhe prokuroria dhe është zhvilluar një
është kryer një volum i jashtëzakonshëm pune, janë analizuar informacione, janë analizuar provat që janë gjetur në vendin e ngjarjes, janë analizuar pamjet filmike, janë analizuar drejtimin e lëvizjes së autorëve dhe çdo veprim. Nuk është bërë mundur që të individualizohet përgjithësia, pavarësisht se në dosjen ndimore ka shumë element të provave që mund të hapin rrugë dhe një perspektivë të hetimit më plot dhe më të gjithë anshëm të kësaj çështje. Siç opinioni publike di, kjo çështje është hetuar nga prokuroria rrethit gjyqësor Tiranë, nga prokuror të përkushtuar të kësaj çështje, por nga analiza që është bërë nga Drejtoria Vendore e Policisë së Tiranës dhe nga strukturat hetimore të Drejtorisë Përgjithshme të Policisë së Shtetit, është evidentuar dhe është vënë në qendër të vëmendjes se kjo vrasje është kryer nga një grup i strukturuar kriminal. Pra vetë veprimet e autorëve, mbështetjet që ata kanë pasur etj., çon në konkluzionin që kjo vrasje është kryer nga një grup i strukturuar kriminal. Edhe kur një vrasje kryhet nga një grup i strukturuar kriminal, sot mbas licitacionit që kemi, prokuroria kompetente për hetimin e kësaj ngjarje është SPAKU. Dhe ne edhe me disa elemente të tjerë që kryesisht lidhen me fushën e analizës, ja kemi kaluar kësaj prokurorie dhe bashkë me të jemi duke kryer hetime lidhur me këtë çështje. Në kohën kur ndodhi kjo ngjarje, njoftimet policore bënë ditur që autorët, ekzekutorët e krimit i zhdukën gjurmët deri në këto fshatra të Fushkrujës, për cilët po flasim. Jeni duke hetuar pikrisht në këtë zonë aktualisht, dhe aq sa mund të ndani me publikun, kemi indicje të reja që mund të ndihmojnë hetimin, apo thjesht është një procedurë e prokurorisë? Ne, siç e thash pak më përpara, ne kemi indicje të reja që mund ta thellojnë hetimin. Unë nuk do të përmend versione edhe pisa hetimore aq më tepër subjekte, por ne jemi duke analizuar me veprime hetimore konkrete të gjithë rrugët e largimit të autorëve të veprës penale, pasi ne kemi tashmë të administruara shumë kamera sigurie ku motorri i autorëve të kësaj vepre penale ka lëvizur në qytetin Tiranës ose në periferi të qytetit Tiranës. Këto prova janë duke u analizuar, për këtë jemi ndihmuar edhe nga agjenci të rëndësishme disbatuese jashtë vendit, të cilëve u jemi drejtuar. Na kanë përkrahur me analizimin e këtyre pamjeve filmike dhe shpresojmë që me veprimet hetimore do të bëjmë të mundur një individualizim më të mirë të autorësisë së këtyre ngjarjeve. Po flasim për autorin, atë që tërhoqi këmbën, ndërkohë që ju thatë që është një vrasje e organizuar. Po. A po hetohet mbi shkaqjet apo arsyet e mundshme të këtij krimi? Dosja si vrasja e të ndjerit të zonit Sando nuk ishte thjesht një vrasje ordinare. Dosja hetimore dhe informacionet që përgjigje shtetit të disponon japin një pasqyrë të plotë dhe gjithanshme të gjithë kësaj vrasje, pavarësisht nga mundësitë që ne kemi patur për ta dokumentuar me prova ligjore këtë veprimtari, por janë analizuar në mënyrë të detajuar të gjitha arsyet dhe motivet se pse kemi ardhur deri në këtë ngjarje, dhe arsyet dhe motivet po hetohet edhe brenda në bank. Arsyet dhe motivet nuk janë një i vetëm, por janë disa versione të cilat po hetohen nga policia. Folëm për një organizim të vrasjes së Artan Santos. Patyshim ekzekutorët duhet kënë qenë punëtorë të botës së krimit, apo ato që ne i quajmë ndonjë vrasës me pagesë. A kemi aktualisht një biznes të vrasjes me pagesë? A kemi një, nëse do të shprehem me këtë gjuhë, një kompani që ofron këtë lloj shërbimesh, dhe nëse dikush në botën e krimit do që të eliminoj dikë për të krijuar apo për të mos u përballur personalisht me përgjegjësitë, kërkon
ndihmë në këto lloj biznesesh të zeza të botës së krimit? Vrasjet me pagesë janë një koncept që kanë filluar që në fund shekullin 19, në fillim shekullin 20, kur korporatat ose grupet e mëdha kriminale në Shtetet Bashkuara ose në vendet europiane kanë përdorur si metodë për larjen e sapeve duke rekrutuar persona të cilit kryenin vrasje. Për hir të vërtetës, në vendin tonë këto vrasje janë evidentuar në përplasjen e grupeve kriminale pas vitit 97, në vitin 98, kryesisht indicia e parë ka qenë në përplasjen e grupeve kriminale të Durrësit, kur grupet kriminale kanë rekrutuar persona për të kryer vrasje me pagesë, për të vrarë rivalet e tyre. Për këtë çështje ne kemi edhe persona të arrestuar dhe dënuar tashmë. Në një rast konkret janë rekrutuar vrasje me pagesë edhe nga Kosova e tjera. Nuk mund të flasim sot në Shqipëri që kemi një sipërmarrës që ka të organizuar vrasje me pagesë, më shumë këto i përkasin legjendave dhe një perceptimi ndoshta të padrejtë që është krijuar, por në shumë raste policia e shtetit ka dokumentuar vrasje të cilat janë kryer nga individ me pagesë. Kemi persona të arrestuar që kanë kryer në mënyrë të që kanë kryer disa vrasje me pagesë. Një ndër këta individ i cili është duke vujtur dënimin sot është për shembull Julian Cinanaj, i cili ka kryer disa vrasje me pagesë ose shpërthime me eksploziv. Të mos i kthehemi retrospektivës, por kemi vetëm vrasjen e Behar Sofis, e cila është dokumentuar tashmë që është kryer nga vrasës me pagesë. Vrasës i Behar Sofis ishte individual, apo ishte pjesë në një strukture që rekrutohej sa herë mund të kishte nevojë grupi? Ekzekutori i Behar Sofis e ka vrasjen e parë kriminal që ka kryer dhe fatmirësisht është dokumentuar me prova të pakundërshtueshme nga strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Tiranë dhe të Prokurisë Tiranë. Aktualisht kjo çështje, meqense janë evidentuar element të një strukture kriminale, po hetohet edhe kjo nga Prokuria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Dhe perspektiva hetimore e saj është tashmë e qartë dhe autorët do të marrin përgjegjësi për veprimtarin kriminale të kryer. Po kështu vrasje me pagesë, kemi kohët e fundit, kemi vrasjen e vëllezërve Haxhia në Durrës, ku janë vërtetuar individ që janë përfshirë për ta kryer këtë vrasje me pagesë. Kemi pas arrestime kohët e fundit lidhur me këtë çështje. Edhe kjo çështje për shkak të rëndësisë dhe të evidentimit të një strukture kriminale në kryerjen e saj, po hetohet nga Prokuria Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. A ka një person, dhe këtu po flasim në kuadër të hipotezave, me vendodhje në Nikël që ka filluar rekrutimin e vrasësve me pagesë së pari për ta shndruar më pas? Unë nuk do të flas lidhur me këtë çështje, pasi unë e kam pamundur që të flas me këtë gjuhë, por policia e shtetit ka informacionet nevojshme jo vetëm për Nikël, por në çdo zonë tjetër të vendit. Unë nuk nxjerr ndonjë sekret nëse them që ne, nisur nga ngjarjet e kaluara, sot në policinë e shtetit kemi një databazë për gjithë individët që kanë prirje për të kryer vrasje, edhe aq më tepër vrasje me pagesë. Kjo databazë nuk është problemi se ka emrat e këtyre personave, por ka më shumë të përshkrimin fizik të këtyre personave, të cilët në të gjitha rastet kur kemi ngjarje të kësaj natyre ne i krahasojmë, dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe në luftën tonë kundër kësaj veprimtarie kriminale. Së fundmi ka patur, s'po themi njëri gjallërim, por ka patur një intensitet të shtuar të krimit kundër personit, që është shkruar më njëherë me heqjen e masave kundër pandemisë, dhe nuk dim nëse kishte një lidhje me këtë apo jo, por kryesisht në Vlorë. Nëse kemi dot një bilanc, sa nga këto ngjarje të fundit janë krime individuale, pra në të kryera në rrethana apo në momente të çastit, apo janë pjesë e atyre përplasjeve mes grupeve dhe pasojë krimit organizuar? Është e vërtetë që ky vit, në krahasim me vitin
e shkuar, veçanarisht në 15 ditën e dytë të majit dhe në 15 ditën e parë të muajit qershor, ka patur një tendencë jo të zakonshme në një rritje të krimeve kundër personit. Në disa zona të vendit ku evidencohet Vlora, ka ndodhur ngjarje të rënda kriminale, të cilat kanë qenë një shqetësim për punën e policisë, për prokuritë, por kanë qenë një shqetësim për gjithë opinionin publik. Vetëm këtë vit në Vlorë ka ndodhur 6 vrasje që për një periudhë 6 muajore nuk është një dinamikë e zakonshme e kësaj lloji vepre penale. Duhet bëjë një sharrim më të gjerë për opinionin publik lidhur me vrasjet. Ne kemi një Shqipëria nga viti 1997 e deri më sot ka patur një kurb ulëse të ndjeshme të vrasjeve. Ne vitin që shkoi kemi patur 52 vrasje kriminale, që është në vitet më të mira 30 viteve të fundit, pra për sa i përket kësaj veprimtarie kriminale. Po të analizojmë motivet e këtyre vrasjeve, pjesa dërmuese e vrasjeve që ndodhin në Shqipëri janë vrasje për motive të dobta që kryhen pas sherrëve të aty për atyshme, ose vrasje që kanë për motive vrasjet në familje. Kuptohet që ka një pjesë të vrasjeve dhe këto janë vrasjet më të rëndësishme dhe që ndikojnë akum më shumë në perceptimin e opinionit publik për rendin dhe sigurinë, janë vrasjet që kanë prapavi krimin e organizuar. Ka vrasje në Shqipëri që kanë prapavi krimin e organizuar. Shpeshherë grupet kriminale shqiptare kanë konflikte jo vetëm në territorin e Shqipërisë, por edhe jashtë vendit, edhe në disa raste këto konflikte kanë gjeneruar me vrasje të rënda kriminale të ndodhura në shumë qytete të Shqipërisë. Prandalimi i vrasjeve është një detyrë shumë e rëndësishme e policisë. Ulja e numrit të vrasjeve flet për sa më pak vrasje kriminale të kemi, aq më rëndë dhe siguri publike të kemi, aq më perceptim pozitiv do të ketë opinioni publik për veprimtarinë e policisë, por jo vetëm policisë, por edhe strukturave tjera hetimore. Kultivimi i kanabisit duket në plan të parë si një çështje bujqësore ku ata që kultivojnë e shesin, fitojnë sa para dhe kaq. Por në tërsinë e vet ky është një mekanizëm që injekton në ekonomi dhe në shoqëri në tërësi një sasi të madhe paraje informale dhe kriminale. A mund të kemi një lloj ideje apo perceptimi etapat që kanë kulmuar apo periudhat që kanë kulmuar në kultivimin e kanabisit, sa kanë kriminalizuar shoqërinë dhe ekonominë shqiptare, të cilët më pas reflektohen edhe në këto çështje të dukshme që janë vrasjet, pasi njerëzit nuk shikojnë pjesën e nëndhëshme të këtij krimi. Problemi i kultivimit të bimëve narkotike në Shqipëri është një problem i vjetër. Besoj se bim dakord me këtë term. Unë duhet të ndalem në mënyrë të veçantë tek puna që po bën policia veçanërisht 4-5 vitet e fundit, ku ka një luftë frontale kundër këtij fenomeni. Dhe në këtë luftë nuk është vetëm policia, por janë edhe institucionet tjera të shtetit shqiptar, të cilat kanë detyra të qarta dhe të përcaktuara mirë për ta luftuar këtë fenomen. Dakor, me një vit të këmbgulje ne mund të mos lejojmë kultivimin e kanabisit, por ndërkohë paraja e injektuar më herët qëllimi jon i policisë dhe i strukturave tjera të shtetit shqiptar është dekurajimi i këtyre individëve për ta kultivuar bimën narkotike. Megjithatë, ne edhe sot kemi zona të caktuara në vend të cilët kanë një tendencë më të shtuar se zona të tjera për ta kultivuar bimën narkotike. Në mënyrë të veçantë, unë ju thash edhe pak më përpara, për shembull që territori i Bashkisë Kruajs është një nga zonat më problematike që ne kemi. Edhe sot që ne flasim, kemi me 10 operacione policore në këtë territor, kemi forca të angazhuara. Unë e kam thënë edhe në një studi tjetër televizive që policia shtetit harxhon energji, harxhon buxhetin e saj, harxhon fuqi njerëzore të jashtëzakonshme për ta luftuar
këtë fenomen, e cila është një veprimtari që nuk gjen pasqyrimin dhe respektin e merituar që opinioni publik duhet të ketë për punën e policisë. Për shembull, po të marrim me terrene dhe territore që shkelin nga policia e shtetit për ta luftuar këtë veprimtari, janë terrene dhe territore të përmasave të një vështirësie shumë të lartë që shpesh herë punësit e policisë rrezikojnë jetën e tyre dhe shëndetin për ta dominuar këtë situatë kriminale. Ne jemi duke luftuar që ta dekurajojmë kultivimin e bimit narkotike. Në plan afatgjat, nëse ky trend do të vazhdojë, Shqipëria nuk do të ketë më në Shqipëri nuk do të jetë më një fenomen shqetësues kultivimi i bimëve narkotike. Kjo është e pasqyruar në uljen e sekuestrimeve që kemi qoftë në Itali, qoftë në Greqi, qoftë në vendet e tjera të rajonit. Pra, numri ose sasitë e kanabisit të përpunuar në Shqipëri, e trafikuar në drejtim të Italisë, në drejtim të Malit Zi, në drejtim të Maqedonisë, në drejtim të Greqisë, është ulur veçanërisht në vitin 2019-2020 dhe shpresojmë edhe gjatë këtij viti. Të intervistosh zotin Vocaj duhet një natë gjatë dimri për shkak të karrierës së gjatë dhe njohurive që ai ka në përgjithësi në të gjitha ngjarjet e rënda kriminale, edhe pse për shkak të pozicionit nuk mund të rrëfej të pathonat e një hetimi. Unë ju falenderoj. Ju falenderoj. Që ndatë kaq informacion sa mundët me publikun përmes nesh në këtë studio. Të rikthehemi sërish në Nikël. Unë isha në këtë fshat dhe në disa fshatrat e tjerë të kësaj njësi administrative dhe banorët e refuzojnë epitetin e epiqendrës kriminale apo të kryeqytetit të krimit. Ata preferojnë të quhen kryeqyteti i mobilerive, sepse është i vetmi rajon në vend ku ka një përqendrim kaq të madh të këtij biznesi. Ata punojnë tokat, mbjellin sera, ngrejnë pemtore, kanë probleme me ujin, kanë probleme me tregun, si të gjithë fshatarët e tjerë në Shqipëri. Ndaj kërkojnë që të mos etiketohen si një fshat ku ka zënë rrënjë krimi, por më shumë se sa kaq të përmendën për punët që bëjnë dhe për frontet e reja të punës që kanë hapur përmes bizneseve të tyre. Ta ndjekim reportazhin. Nëse udhëton për në Nikël, nuk është e nevojshme të kesh veshur jelek antiplumb. Për te i famës si një qëndër e krimi dhe vend strehimi vrasësve me pages, në fshatrat e Niklës mund të bësh edhe turizëm. Banorët e fshatrave të kësaj njësi administrative në bashkinë e Krujës përballen me të njëjtat kushte dhe vështirësi jetese si në të gjithë vendin. Ata mbjellin tokën, prodhojnë perime dhe fruta. Në shumë fshatra të tjera, edhe ata ankohen se nuk kanë ujë për vaditje dhe nuk kanë treg mjaftueshëm për prodhimet. Por mbi të gjitha, ata refuzojnë të jenë kryeqyteti i krimit, përkundrazi, thonë se janë kryeqyteti i mobilerive. Si askund tjetër, në këtë zonë gjen të përqendruara qindra biznese të prodhimit të mobiljeve. Një histori që lidhet me një emër në fshatin Nikël, Abaz Ulliri, i cili në vitin 1992 themeloi i pari industrinë e prodhimit të mobiljeve në këtë zonë, nga ku rrodhën mbi 200 biznese të tilla. Mobileria në Nikël ka deri nga viti 92 që ka hapi ndiri Abaz Ulliri, deri atëherë mori rrugën kjo puna e mobilerisë duke mësuar tek njëri tjetri, duke patë njëri tjetri dhe vazhdoi edhe sot që është pothuaj më shumë se gjysma e Niklës merret me prodhimin e mobilerisë. Në 1994, Abaz Ulliri mbeti viktimë një atentati që nuk u zbulua kurrë, që nga ajo kohë fjala vrasje është dëgjuar shumë në këtë fshat. Megjithatë, për sipërmarrësit e mobiljeve në Nikël, fshati i tyre ka vetëm një imazh. Zona e Niklës ka imazhin për prodhimin e mobilerive. Edhe bujësia pak,
e sektor tje, po kryesisht për prodhimin e mobilierisë. Edhe nuk kemi asnjë lloj problemi, asnjë lloj nga këto shqetësime që thoni ju. Edhe vëllai i Bazullirit është kundër etiketimit që i është bërë fshatit të tyre. Ai kujton se Nikla, më shumë se për kriminalitetin, duhet të njihet për vendet e punës që ka hapur përmes këtyre bizneseve. Në Nikl janë të punësuar mbi 7000 persona nga rrethinat e Tiranë, Durrës e kudo. Nikla është vendi i punës, vendi i zhvillimit. Nikla do të mirën, kërkon, Nikla është një vend i kulturuar, nuk është Nikla që shfaqet nëpër ekrane. Nikla njerëz të punëtor, njerëz të punës. Drini Masha është një djalë i ri që punon si përgjegjës i zyrës së informacionit në Bashkinë e Krujës. Ai thotë se ndjehet shpesh ngushtë për shkak të imazhit që ka kjo krahinë e Bashkisë së Krujës. Përfitet kjo edhe në sajt aksionet e fundit policisë, por edhe në sajt të hershëm problematikave që për kësaj zone kanë ardhur. Por si kundër e pamë dhe bashkarisht, duke e njohur Niklin nga brënda, është ndryshën nga jo që është përshjashmi. Kjo për shkak sepse është një zonë që njëhet si kryeqytet i mobilierisë prej vitit 1992, e cila e ka zhvilluar dhe ka mbajtur kaq shumë të industri. Sigurisht për shkak të tranzicionit, lëvizjeve demografike, ka bërë që kjo zonë tashmë të shtrihet nga pjesa e fushkrujes deri në lidhje me Kamzin. Pra ka pasur një zhvillim pak nga rritja e numrit të popullsisë krejtësisht të madhe dhe sigurisht për poste turist pozitive në anën ekonomike, për poste turist pozitive në zhvillimin e vendit, ka pasur edhe pikërisht këto probleme me kriminalitetin. Padyshim e kryejmë edhe kemi atë sakëlldhisjen kur dëgjojmë që Nikla pat një problem apo një aksion të madh policor. Kjo sigurisht lidhet edhe me perspektivën edhe impaktin turistik që kjo neve na jep. Pagi që është pjesë e bashkisë kur e ka një profil krejtësisht turistik, sikur e prek apo e përmend, jo aq sa çmir duhet ta njohim ose më saktë sa historia ka. Por kjo është një arsye më shumë për treguar Niklën siç e punon një marangos, siç e prek apo siç e punon një fshatar i kësaj zone që ka tokën e tij që e punon për të mbajtur familjen, ai që rrit një bakti apo ai që mbjell një pemë. Pikërisht kjo tregon që Nikla nuk është ajo siç media nxjerr, por ashtu siç është me banorët e thjeshtë që me mundet e vjerësin e tyre mbajnë ekonominë e familjes tyre. Hysni Hushi është një agronom në fshatin Fushbura. Ai ka ndërtuar prej 30 vitesh një fidanishte ku prodhon të gjitha llojet e fidaneve të drurve frutor. Ky është një biznes familjar dhe aty punojnë pjesëtarët e familjes dhe të afërmit e tij. Fermer nga shumë krahina të vendit vin të blejnë fidanet e Hysniut pasi ai prodhon fidan autokton që i përshtaten kushteve klimatike të zonës. Fidanishtja e tij ngjan një kopshti botanik ku gjenden 10 lloje bimësh dhe pemësh frutore. Ky manizi ka ardhur nga Mitrovica, të cilin ja ka sjell një student i agronomisë nga Kosova, ndërsa kishte shkuar aty të bënte praktikën. Por të bësh biznes në një fshat për të cilin flitet vetëm kur ka operacione policore, nuk është një gjë shumë e këndshme dhe e lehtë. Megjithatë, Hysniu thotë se ja ka dalë që me punën e tij, këtë fshat ta njohin edhe për prodhimin e fidanëve. Në pjesën më të madhe të vendit ku flitet për Niklën, mendja shkon në njëherë tek një zonë e lidhur me krimin, pasi gjithmonë informohemi për operacionet e policisë, forcave speciale, ku strehohen personat kërkuar për krime që ndodhen në qytete dhe zonat e ndryshme të vendit, duke shndruar Niklën pra në një farë mënyre në një lloj kryeqendre të krimit. Ju si banor të kësaj zone e ndjeni këtë lloj, le të themi këtë lloj peshe morale që zona juaj krahasohet me kryeqendër të krimit? Qësësi, po thuj se shumë zona Shqipërisë kanë të problematikën e vetë në lidhje me krimet, me problemet kriminale, por nuk është Nikla ajo që ekspozohet në media. Vërtet, ka pas operacione policore, ka pas probleme kriminale, si është do zonë tjetër, por nuk është në atë nivelin që ne stresohemi, në atë nivel që themi që Nikla është kryeqendër ose Nikla është kështu, sepse Nikla ka pas imazhin e hershëm si zonë problematike, por si është një tymnaj, kurse në fakt po të futesh në Nikl, shofsh banorët e Niklës, gjithë
fshatër, si pjesën fushore, se Nikla ndatë në dy pjesë, zonë kodrinore dhe fushore. Se në kodrinore gjithë merën me punë të tyre, me bujqësi, me blektori, si që thash më para, kurse pjesa fushore merën edhe ato me blektori, pa kanë edhe industrinë punim drurit. Ka qenë një ndër qendrat më të mëdha të punimit drurit pas vitit 90. Në fshatin tuaj këtu, policia ka ardhur shpesh për kontrole? Policia ka kryer operacionet her pas heshme, ko pa ko, si mas programit tyre, sepse janë detaju detyrat e tyre dhe nuk mund të jemi ne të formu ose shfarat të dëbëjnë, por ajo përgjithme këto levizin, një fjalë mjetet të policis, levizin forcat të policis, kërën operacionet ndryshme, në kodë ndryshme, por ne si banor nuk jemi ndjerë aq keqë, sepse nga që nuk jemi aktor dhe faktor, objekt i kërkimit nga policia dhe shumica e banorëve nuk ka një problematik t'il, ato thjesht kryen detyrën e tyre, si mas, si është ngarkuar nga e për detyre, kësionet për kase, por nuk është se ne jemi ndjaj keq. Nga sa jeni ju të informuar gjatë këtyre kontrollave që kanë ardhur këtu në lagjën dhe fshatin tuaj, keni dëgjuar të jetë kapër një person që ka qenë në kërkim i strehuar diku në një shtëpi? Jo, sidomos për tre fshatrat e zonës që kun jam edhe banor, Burani, Kurcaj dhe Mukja, ka vite që nuk ka pas asnjëri të strehuar nga personat kërkuar nga policia, asnjëri të kapur që është objekt kërkimi ose hetimi nga kjo zonë. Kontrollet policore janë thuajse të zakonshme në përfshatrat e kësaj zone. Ndaj dhe droni ynë nuk është i mirëpritur, pasi të gjithë mendojnë se ai po filmon për llogari të policisë. Kryesisht policia operacionet që kryen sipas thënieve të tyre është që këto janë kërkim të kultivimit të bimë nërgotike. Edhe bëjnë mirë që vinë, sepse dhe jemi në dakord që ajo dërsë është punë e palishme, është dënuar me ligjë, edhe që e vepër penale, ato thjesht bëjnë detyrën e tyre dhe gjë më tepër. Nuk është që kanë ndërhyrë vend pa vend, kohë pa kohë, ose kanë dalë jashtë objektit punës tyre. Ajo që vlerë për të falendëru si trupë policore. Sepse mund vjerë policia në kërkim të kanabisit ose një bime narkotike dhe mund drejtojë objektin me i drejtim të kjo nuk kanab, në mërështë nga policia. Si është janë të fokusuar ke kontroli për kultivim të narkotike. Andi Dema ka qenë emigrant dhe është këthyrë në fshatin e ti duke investuar në ndërtimin e serave. A i mbjell domate dhe kastraveca dhe synon një prodhim sa më të pastër nga ana biologjike duke përdorur sa më pak pesticide. Bon, si eksperiment si mjet, e kam mjeli qik më rral për të parë rezistencën e vrugjeve, që është faj si mjeli më shpesh, duke pa dhe rendimentin që do nëzirë i ma mjeli qik me distancën më të larkëta, edhe me pa leverdin, si që me leverdishme, a ma mjeli më shpesh, a ma mjeli më rral. Fash do shpenzej, do hum pak, normalisht, po do mësoj për gjithë jetën. Ti mbroj vetë nga insektet, ka insektet, po dhe të insektet kur i gjej, mundohem i kap me dur, me i lërgu, se sa më pak hel. Prodhimin e nxjerr vetë në tregun e Fushkrujës, por edhe të Tiranës. Gjithsesi në pikën e prodhimit, edhe domatet e ti do të mbesin në sera për shkak se tregu nuk ka fuqi të tërheq më shumë. Konsumatori shqiptar është i varfër, edhe konsumatori përgjithësi, shtresa e varfër shikon të blej lirë se s'ka lek. Të gjithë pranojnë se në Nikël ka patur histori me kriminal, se aty është mbjell apo mbillet kanabis, si kudo. Por ata që punojnë me ndershmëri nuk duan që fshati i tyre të njihet pikërisht për këtë. Drini kujton se në Nikël nuk shkon vetëm policia, por edhe turist, që kanë plot çfarë të vizitojnë nga ajo që ka krijuar natyra dhe dora e njerëzit ndër shekuj. Është një zonë përveç pozicion gjeografik që ka pra mes aeroportit, i cili shtrihet pikërisht në qendrën e qytetit Nikël, çka tregon që siguria është një element kryesor aeroportit dhe domosdo ka reflektuar edhe në zonën përreth. Por edhe sitet arkeologjike që ka shumë të rëndësishme, flasim për urë dyra mesjetare, flasim për kaldrimin e vjetër mesjetare, flasim për grykën e vajës, të cilat po ashtu kryen një ansambl shumë interesant për të vizituar, apo një vart bizantin, çka tregon dhe hershmërinë e popullimit të zonës. Pikërisht nga kjo është një ofertë e mirë, e cila është pjesë integrale e guidës turistike të qytetit që ja tashohet, por nevoja për të përmirësuar infrastrukturën, sidomos ato rrugore, pra për të krijuar konektivitetin mes turistëve dhe sitit arkeologjik, e ka vështirësuar që Nikla
të ketë një produkt mirë fill turistik. Pra më shumë se sa krimi ka qenë pikërisht mungesa e vizionit të hershëm për paktën prej gati 30 vitesh që Nikla të përmendet si një destinacion mirë fill, sidomos në pjesën malore të saj. Por në fakt kemi grupe turistike, sidomos ato që parapëlqejnë turizmin outdoor, të natyrës, të aventurës që e preferojnë dhe kanë pasur edhe shpesh herë komunikime në sakt për të sqaruar, shikoj, është sigurt për të shkruar atje ta vizitoj se kam dëgjuar që ka një ur shumë vjetër që përdorin toptanasit për të kaluar nga kryeja në Tiranë. Dhe përsisht më është dashur t'i shoqëroj dhe me patjetër mund të ketë pasur atë frikën se po shkon një zonë që media nxjerr keq, por ama kur kanë shkuar atje kanë gjetur atë bariun e zonës që i bën ngujdën për çka ka rreth qark kjo zonë, sidomos nga pikpamja turistike dhe largimi që kanë pasur pikërisht aventurierët e ri, sidomos turistët, kanë thënë nuk është ashtu siç e kisha ngjuar për Niklën. Për te historive me kriminal dhe vrasës me pagesë, Nikla ofron edhe mikpritjen. Shko, një zonë që rritet, një zonë që ka një dinamik shumë madhe, sidomos në aspektin ekonomik, një zonë që është afër aeroport, një zonë që ka një peizazh të infrastrukturës rrugore shumë të rëndësishme pasi kalojnë edhe akset kryesore, këtu sigurisht përbën një rëndësi dhe potencial shumë të fuqishëm. Por ajo që ka media realisht ka treguar është që i vënë më shumë theksin tek pjesa e negative e gjithë gjës. Dhe janë pak ato që marrin misionin e mirëfill të gazetarit ose të një televizioni që do të tregoj pikërisht historinë reale të një fshati që jeton ndershëm me punën dhe me pronën që ka. Kështu që është e vërtetë që ka një farëndrojtje, por siç e përmenda, vinë me ndrojtje por largohen krejtësisht kënaqur me atë që përjetojnë në kanjonet e shkallës zezë apo me ecim mbi dy ura mesjetare siç ka zona Niklës. Kjo ishte Nikla tjetër. Nikla që ofron destinacione turistike, objekte të trashëgimisë kulturore. Në Nikl ndodhet edhe Mukja, një fshat ku në vitin 1943, në Qershor, u nënshkrua një marrëveshje e famshme politike, ajo që njihet si marrëveshja e Mukjes mes Partisë Komuniste dhe Ballit Kombëtar. Një marrëveshje për të mos u marrë vesh kurrë, e majta me të djathtën brez pas brezi ndoshta në Shqipëri. Kjo është Nikla me historitë e saj të vjetra dhe të reja, me politikan dhe me kriminal. Por mbi të gjitha, kjo është Nikla e njerëzve punëtor dhe Nikla e njerëzve mikpritës. Shkoni në Nikl, pa që nevoja të vishni një lek antiplumb.